pastaj hufti një. Ske kush shef aty, po thjesht mahet orientuar. Po, okay. Në YouTube e ha? Po, e ha në YouTube. Ma cil cil fulla dhe, po. Edhe i merr vetë. Jo, jo. Që kemi funksionuar pak? Po, u këtë e kam për qef tim, nuk e përdori faktikisht për, se nuk është e përfshirë në paket. Po unë nga që e kam qef, dhe i përdor dhe e kam e vete, dersa e kam, s'kam se mos me t'a dhonë. E lukë? Ose vajzës, ose. Fëdurimi parë, ta maj menë. Të shi dhe bëjnë spiralin e ta? Po, besoj, po hyri, po izdri as para hyri, po duhet hyri, që përse. Nuk para bën këto? Po si, si bën se i ka qëllu pasagjeri, qëllu pasagjerët që me spirale humë më shumë lartësi dhe zjatë më pak fiturimi, po, ka adrenalinën. Po, normal. Edhe neve këna që jemi vetë, na e këthe fiturimin kënajtësi. Ku shkon me qikën, thone ti që shë mirë nga kënajtësin të unë e masë shumë. Sigurisht. Po e ma kjo është që të pakën të gjelet një qka në një kujtesë, se pamja harrohet. Pamja. Kishte baruar dhe të kupia dhe në shpejt më kjim. Njerë vetëm. U rëzova dhe ferra. Duke vrapu. Po të rëzosh duke vrapu, po janë ferra edhe për ndaj. Po. Ja, unë ngrit goca për bukurinë. Dullëm. Edhe pata bicikleti në atlet? Po, ishte të duke i kipur dhe atlet, ja. Në ajer e ka vesh atletën. Ishte e kapi. Po. Së do e e favosh në vëllove, shumë mirë. Për ullje e shumë mirë, po atje kemi pak tërës. Si forci e shumë mirë. Si intensitet e ere, po drejtimi është presim momentin. Një muaj e unë e pak? Jo, jo. Edhe ata këtu do ndaloj, në? Po, po. Jo këtu, po aty dhe pika mund të shishtë zdria. Se zdria për precizion është me mirë se mua. Duhet të lirojnë vendo, me thanë. Lirojnë. Bravo! Ishte super! Ndaluan më bukur se ne! Po, se jo ne, në këtë ndaluan, po... Po jo pikë! E ka më pikë, i thashe da prejku pikën ati. Po e kemi me kampion, këtu me gara. Kush ka pikën? Prullje. O, Alex, të të bëj një foto me ato? Pa jeshur? Prit, i sekund t'i bëj i foto. Kja është rada. A mund t'a marim atë gocën apo jo? Bërë, nuk bët me GoPro kështu ju foto? Po që marim atë gocën, marim atë gocën, marim atë shokun tim. Nuk bët me GoPro? Nuk bët foto kështu? Bërë me iPhone. Ale ta marrë kërë. Po, merë atë foto. Do të bëj një prap me... Qa prapë? Po, qëtu atë. Hajde, vësuzë. E dhe ndole atë ku ndole tjerë. Prit, jandë i këti. Aty ku ja. Ka nga fëta të dhakti lajci. Shuk. Të dhakti lajci përshetë. Nuk vrapoj a i shumë, a? Nuk vrapoj, do më se në ndole a më burnesh. Ti vrapoj, po kujtoha se më ngrini një moment. E, po unë atë thashë. Ajo është. Ata thashë, në moment që të më... Jo, po nuk e di gjoj këj, po ma tregoj e mua. Urgjen, vish atë letet e hecë. Dhe letë së urgjen, këta vim. E, pagesën e mora unë i së të dyve. Urdhero? Të transport me kejtë. Kamis?